më pas vetëm përpara. Me këtë slogan, Partia Socialiste do të kërkoj votën e qytetarëve shqiptar më 14 maj për të drejtuar 61 bashki të vendit. Zyrtarizimi pritet të bëhet pas ditën e kësaj të marteje, pasi Kryeministri Edi Rama do të mbledh kryesinë e partisë, nga ku do të niste dhe zyrtarisht fushata elektorale. Më tej, takimi do të spostohet në lulishten pranë sheshit Skënderbej, ku kreu i qeverisë dhe 61 kandidatët socialist në mënyrë simbolike. Do të mbjellin disa pemë duke i paraprirë kështu hapje zyrtare të fushatës, që do të mbahet pas ditën e 14 prillit. Strategjia e socialistëve për tubime të vogla, por dhe slogani i përzjedhur për deputetin Etjen Xhafaj pasqyron realitetin politik. Një prallë e kaluara në cilën vazhdojmë të gjendemi, ku prifti Sotiri mallkon të gjithë me skëterën dhe sigurisht Maliqi përdor ligjin ashtu siç i intereson në atë moment. Dhe përjedhoi edhe slogani i Partisë Socialiste, një farë mënyre pasqyron këtë realitet me cilin sot përballen jo vetëm të gjithë qytetarët shqiptar, por veçanërisht ata të cilët duan të merren me politik, pavarësisht krave, se kjo është realiteti i 32 viteve pluralizëm në Shqipëri dhe është e njëjta fjalë. Ndërsa rritjen e pagave, Xhafaj e cilësoi një vendim politik të këshilluar dhe të domosdoshëm. Qofse ne duam të jemi konkurues, sepse të mos harrojmë që nga koriku ne jemi edhe në procesin e negociatave, dhe kjo do të jetë një domosdoshmëri të cilën ne do të duhet ta përballim në mënyrë të patjetërsueshme. Pra patjetër do të përballeshim me këtë nevojë, patjetër do të përballemi me disa rishikime të sistemit fiskal dhe patjetër do duhet që të bënim një rishikim për lart sistemit të pagave për të mbajtur shqiptarët këtu të zhvillojnë këtë vend, të kontribuojnë në jetën e këtij vendi. Sa kaq opozita do të nisë zyrtarisht fushatën më 15 prill, ku do të zhvillojë një miting në ambientet e stadiumit Air Albania, në sloganin Ndryshimi fillon nga duart e tua.